120.000 euro. Shesim lokal edhe piceri. Ky ambienti këtu do shitet me gjithë këto gjojna. Me gjitha tëra pajisjet. Me pajisjet, me çdo gjë. Ti pak. Hajde, doktor April. Doktor Gjoni, mund të shpjegojmë pak. Për tjetër. Atëherë, lokacioni i këtij lokalit dhe picerisë ndodhet afër Rotondës Burgut, rreth 100 metra, për nga spitalla si shembull. Hajde, Rita. Shitet me gjitha pajisjet, tavolina, karriga, televizor, frigorifer. Sa metra katror, doktor Gjoni? 60 metra kemi brenda. 60 metra. Plus veranda, 60 i kemi me dokumenta. Po mirë, të shitet me gjithë frigorifer, me gjitha me gjitha pajisjet i gatshme. Jo i ka dhe këtë banakun e pijeve. Po? Atje ka banjën korridorin. Mund t'ja tregojmë pak edhe banjën, që është pjesë shumë e rëndësishme. Hajde. Oh, e pas ka të ishte rrugë. O doktor Afrimi, s'kam rrugë akoma. Doktor Gjoni. Kemi piceri. Oh. Është e gatshme në furrë. Pra, këto që ja dinë... Druti ka gati, futi shkrepsin nizi dhe fillo gatuj. Këto që ja dinë Pa i ka të gjitha këto pajisjet. Aha. Me banak, ka këtu me pjek mishin, zgarë Kjo mishin. është pjek mishi kjo këtu, ë? Gjitha ato që janë për sanduiçe, për Aha. për Po pjesë mirë. e picerisë. Ujë ka, se drita ka, ha? Ujë e drita 24 orë, më thë. Ora është i kompletuar dhe druti ka mrena. Që ka gjendje pune, domethënë. Gjendje pune, po do E punëtor. sa lekë i bën me qera kjo? 700 euro për qera, ose për shitje nga 145.000 lek, ulet 120.000 euro. Qa thumër ja? Kemi ulë shumë. Pse 120.000 euro? Do ka shesë me organizator, 120.000 euro do shitet. Po jep të Okazion. rëndësi, po kjo është super okazion. Aq As kushton, me 2000 euro metri nuk i bim gjithë plakë. aq po shitet një apartament. Po jep të rëndësi, po jo. Shumë Po ç'është kjo punë? shumë të rëndësi, po kështu i ka Super pranoj. okazion, po shoku. Kështu i ka punët pranoj, do me E, shitit zoti donë parë. Drejt, Kap një okazionin çuna. Don organizim pranoj shet pranoj, ki Kap pa një mundësi ta punojë. Kap një okazion. Tani, mund t'i shpjegoj pak për këtë dyqanin e vogël. Kjo pjesa këtu është një Aha. dyqan tjetër. Është dhënë me qira 200 lekë muajt. Është pjesë e lokalit. Kjo këtu se s'mund t'i bëjmë Hajde, s'kam. më gjatë. Është pjesë e lokalit ajo. Është pjesë e Pra, brenda dokumentave. brenda dokumenteve 60 metra. Eca dy çuna, Plus kap një verandet, okazion, plus këtë pjesën 120.000 këtu. euro, Super direkt okazion. Përballë do të kapim, e do të çojmë përballë noterit. Përballë noterit me Do ta vulë. kapim, po po po, do ta Japim kapim, dokumentat, do ta kapim. marrim në zor. paret, merre punë. Po do ta kapim në zor, s'është edhe më të vjen, origjinal. 120.000 euro kushton një apartament. Kapim çuna, kapim. Jo një vend pune, se e keni e keni në kënd. Kapim vendin e punës, eca dy. Hajde mirë se keni. Po pizza, po panine, po gjojna. Çdo gjë, doktor Afrim. Çdo gjë. Soflaqi, gjojna. Gjitha më gjitha. A je Ju- a je pizzanier? Ja u ke vendin e punës. Ju Mos e zgjedh pa. përshëndesim, ju përshëndesim. Mirë se të vini. Ciao tutti.